25-vjetori i krijimit të shkollës së mesme 28 nëntori është mbyllur me një koncert artistiko-kulturor në teatrin Migjeni. E shkënia hyjet të tonë qiell arbënore, një në targjanta, të reja, për si harë kunore, zbret mbi shpia tona, e në gëzona, gëzona e putë dhe magimin, qashtu e fejnë zimin. Pjesa aktivitetit kulturor në këtë 95-vjetor të gjimnazit 28 nëntori ishin vetë nxënësit. I renditur disa herë në vendet e para në rang republike, në matjet kombëtare për olimpiadat shkencore, maturën, kartën e performancës dhe testimin e mësuesve, ne besojmë se rruga për realizimin e sfidave të përditshme do të tregoj se gjimnazi 28 nëntori Shkodër, pavarësisht vështirësive të para, në implementimin e kurrikulës së ri me bazë kompetencat, apo konturimit të plot si shkollë qendër kompjutare, ka eksperiencën dhe të gjitha aftësitë për të qenë sërish pikë referimi për arsim cilësor. Nga bankat e kësaj shkolle, do vazhdojnë të dalin medalistët, mjekët, shkencëtarët, ekonomistët, teknikët, e sa shpëndia që më pas do jenë burim energjie për këtë vend. Drejtoria e shkollës Albana Bushati tha se në aktivitetet e realizuara në këtë përvjetor të rëndësishëm ka shërbyer edhe për shkëmbim mesazhesh. Sot ishte një ditë e veçantë për gjimnazin 28 nëntori, festoi 95 vjetorin e hapjes së saj, një shkollë me vlera, me traditë, me kultura. Gjatë këtyre ditëve un kam kontaktuar me shumë ishë mësues dhe ishë nxënës dhe mesazhi që kam marrë ka qenë shumë falënderues për organizatorët e kësaj feste. Festa konsistoi në tre veprimtari. Në fillim në mëngjes një takim me ish mësues, ish nxënës të gjimnazit 28 nëntori, pastaj në një sesion shkencor pranë Universitetit Luiz Burakuqi dhe tashi një koncert festiv me nxënësit e gjimnazit. 28-a feston. Me të vërtetë gjimnazi 28 nëntori meriton sepse përgatit vlera dhe nxënës të mrekullueshme. Faleminderit. Çfarë ti je drejtore e këtij gjimnazi apo? Normalisht është fat. Është fat dhe përgjegjësi. Shkolla 28 nëntori rënditet ndër më të mirat në Shqipëri, gjithnjë pararoi në arsim me rezultate të larta në rang kombëtar.